Befason mjeku gjerman. Korona zhduket për 2 minuta nëse plotësohen këto dy kushte. Sipas këtij studimi, në një ambient të mbyllur me një temperaturë 24 gradë dhe me një lagështirë prej 20%, virusi mund të rezistojë në një sipërfaqe për 18 orë. Ndërsa me 35 gradë dhe me 80% lagështirë, jetëgjatësia e tij nuk është më shumë se një orë. Por, nëse flasim për ambient të hapur në diell, mjafton një temperaturë për 24 gradësh dhe i njëjti nivel lagështire që virusi të zhduket për 2 minuta. Gjithsesi, nuk është e thënë se këtë verë virusi do të zhduket totalisht. Ricardi u shpreh se virusi do të qarkullojë dhe duhet të vazhdojmë të respektojmë rregullat higjienike dhe distancimin social. Por mund të jemi të bindur se do më e mira do të vi. Për sa i përket faktit se pjesa më e madhe e infektimeve ndodhën në familjet dhe në azilet e të moshuarve, por jo në vendet e punës, ai saktëson se rreth 100. Simulime të Komitetit Shkencor tregojnë se rinisja në të njëjtën kohë e punës dhe aktiviteteve sociale do të sillte një rritje të frikshme të infektimeve.